për kohën në histori, themi koha e Skënderbeut, koha e Zogut, koha e Enverit, koha e Saliut. Kurse kur flasim për kohën këtu në Portokalli, themi se tani është koha e një stari dhe dy konkurrentëve të tij, në koha jote vazhdon. Baby one more time. Një duartrokitje të fortë. Duartrokitje të fortë vërtet e meritojnë pra këtë duartrokitje të fortë, e meritojnë mikrofonistët që sapo më vun mikrofonin, që me thënë drejtën nuk është se ma kanë vënë mirë, po më del nga pas ka hyrë në vesh. Atëre. Ja pra kur i takohemi mbas një jave intensive këtu në koha jote, vazhdon. Faleminderit. Jemi pra këtu me kampionët tanë në fuqi. A, zoti Altin dhe zoti Elton, ose si zoti quajmë sot me novkat, Mistreci dhe Kodoshi. Atëre, me që e nisët, një duartrokitje të fort për zotin Elton. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. I cili ka në konton e ti vetëm 55.000 euro. Fu si e thot, vetëm 55.000 euro. Me 55.000 euro martoja mamin prapun. Është vërtet, është vërtet, zoti Elton ka të drejtë. Me 55.000 euro, zoti Elton mund ta martoj prap ma... Mintat. Ma mintat, zoti Elton. Tat pra tat, tat pra tat, tat. Kujdes, a? Dhe një duartrokitje tjetër të fort për zotin Altin. Faleminderit. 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 I cili si gjithmonë nuk ka asnjë lek në konton e tij. Mund të takojnë me njëri tjetrin? Me të futur apo jo? Jo, takoni. Të trashëgohet mami. Vërtet zoti Elton me jetë lumtur, me jetë lumtur mami. Po prit marrim lekët një herë pastaj. Dakord? Atëherë më vëlla, po pse takohemi javë për javë ne më vëlla? Juve takojeni javë për javë, sepse pavarësisht se jeni konkurent të fort në këtë lojë të fort, mos harojmë që fund fundit kjo është vetëm një lojë. Komotiv. Është vetëm një lojë, është vetëm një lojë me tipare njerëzore mbi të gjitha. Po, po, lojë me tipare njerëzore. Kjo lojë grop. Mbeta duke humur, më vëlla. Zoti Altin, pavarësisht se vetëm humbisni, ju e keni fituar kuicin tuaj tashmë. Oh, kur kshu, se diun? Mistrec, e ke fituar në kuptimin figurativ. E ke fituar sepse publiku të do. Ka një duartrokitje tjetër për zotin Altin? Faleminderit, faleminderit. E shikon, publiku të do, publiku duartroket për ty, parat shkojnë e vinë, publiku, dashuria e publikut është shumë e rëndësishme. Po, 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 faleminderit shumë. Të doja me të vërtet... Një pusho, pusho. Të falenderoja... Pusho. Pusho, pusho, pusho. E pra pyetja e parë për sot... Faleminderit! E sakt ishte kjo? Ty, zoti Altin, do ta tregoj unë më vonë. Dakord? Atëherë pyetja e parë për sot është, kujdes. Nëse unë shikoj një njeri që po rreh një gomar dhe e ndaloj, atëherë cilin virtyt po tregoj? Po, zoti Altin? Dashuri vëllazërore me tipare njerëzore. E sakt, mos kërce, mos kërce, mos kërce, mos u gëzo, sepse nuk fitove asgjë. Unë po bëja thjesht më abet sa për të thyer akullin, dakord? Atëre kujdes, kujdes, dhe mos bëj gaf erë tjetër të kërcesh ashtu si Delengji, dakord? Dakord,
pyetja e dytë për sot do të jetë nga raundi ma trapiku. Nga raundi Matrix. Matrix zoti jeton pra dhe pyetja radhës është. Kujdes, pse burrat ndjekin nga pas gra me të cilat nuk kanë ndërmend të martohen? Po, zoti jeton? Për të vetëm arsye që edhe qenë kur ndjekin makinat nuk duan t'i japin. Le ta verifikoj përgjigjen. E sakt! E sakt! Bravo, bravo! E sakt, pra, Kodoshi sa po fitoi 50.000 euro! Bravo! Qa vdet, më vla? Po pse më vla kur i përgjigjet a i pyeteve që i jep 50.000 euro dhe kur ruaj përgjigje mura, fyë në akullin ti! Bi gjok të ti, zotë Heltin. Këto janë regullat. Në qofë se të pëlqejnë, ri. Në qofë se s'pëlqejnë, ri. Dakor? Kjo është loj, këto janë regula dhe ne këto regula duhet ti respektojmë. Për ndryshe, producentët mund të mëmby... Linë në banjë dhe të më rajnë më oklaji. Producentët mund të mëmbysin me vrejtje. Mëmbysin me vrejtje. Dhe në vazhdim, kujdes... Mirë thotë, e më sumer me lafe, që a fitojo? Kujdes, dalavere. Zotë Elton, përqëndrou. Kujdes, zotë Elton, mos sungut që të përgjigjesh. Pyetja në vazhdim është nga raundi përdor kokën. Dhe pyetja është, cili është pozicioni, kujdes, më i rrezikshëm për të fjetur? Po, zotë Elton? Kur i ke hipur këmbët për pjetë të këtavolina zyrës? Ha? E pasë... Më fali. E sakë! Uj! E sakë! E pa mundur. E pa mundur. Qfar fati keni, mistrec, qfar fati keni. Kujdes, juve sa po fituat, a? Jo pak, por fituat 99 euro. Bravo, ju lumt. Po pëse nuk e bëjmë 100 pak të nëmbra? A, jo, nuk e bëjmë do të 100, sepse 1 euro është taks. Kujdes. Po pëse për 1 euro u prishim neve? E, po, kujdes, pra. Kujdes, loja vazhdon 1 euro. 1 taks. 1 star. Letë vazhdojmë pra me pyetjen e fundit për sot që do t'jetë. Kujdes, është vërtet i lezeqëm, zotë Jeltin. Shumë. A, e ke parë, zotë Jelton? Qikoj si është, qikoj. Është tamam, është vërtet një mis... Albania. është mistrec. Pra pyetja e fundit për sot do t'jetë, nëse karotat të bëjnë mirë për sytë, atër si shpjegohet që shohim lepuj të ngordhur në autostradë? E ndërko që konkurentët tanë mendojen, unë sot këtë show do të desha që të mbyllë me një fjallë të urtë populore. Dhe fjallë e urtë populore është, kujdes, qesh mirë, kush qesh i fu? Tja shokut. Qesh mirë, kush qesh i fundit? Ditë mërë, ditë. Natën e mirë.